Në studio, Eneda Tarifa, mirë se na vjen në Pardon My French. Mirë që ju gjej dhe Pardon My French, por vërtet është një emër shumë i gjetur. Faleminderit. Ju lumt. Po si je njëherë kështu? Un jam që ke për yll njëherë, si faleminderit. Faleminderit. Un jam mirë, shqyr, deri tani jemi shkëlqyshëm. Covidin e kalova unë edhe familja ime, kështu që jam duke shijuar suksesin e këngës së re. Por do flasim edhe për këngë. Sigurisht, por po duhet ta them se jam e kënaqur edhe vërtet ishte diçka që më duhej të kohë, si të thuash, pak si dembele, këtë kohë dembele. Okay. Na duhet një këngë vitiriu. Dhe me që jemi tek post vitiriu, ti e lançove këngën pikërisht në vitëri. Po. Dhe kemi sa po tha, pse i lat ditët e para të vitit apo gjera, në drip të vitit të gjithë personazhet e njëjtë për të lançuar gjëra, se ne të shkretët që shkruajmë live duhet ta hanim dhe pak gjelin. Të kuptoj shumë mirë. Unë nuk e di kush, nuk jam informuar se kush e ka nxjerr tjetër këngën, po unë e kisha bërë këtë plan këtu e një muaj para kur është folur për këngën, për programin e Matit Trik, kështu që e kisha vendosur me kohë dhe me që duhet këndoj një këngë, sigurisht do të vijë një këngë të re, kështu që unë nxituam shpejt bëm videoklipin Spiro e di se çka ka hequr që të të montoj planet shpejt e shpejt edhe t'i japja të fashën finale, edhe ja ku ishte, ishim okay. Gati. Në një kohë doli në YouTube, në një kohë. Në një kohë edhe në por me dëgjirime, me pa normalisht. Nuk mund të bëhej me një. Tani tradita e intervistës në Pardon My French fillon që prej fëmijëris. Po. Edhe do ta nisim prej aty. Oh yes. Duam një kujtim të lumtur dhe një të trisht nga fëmijëria jote. Kujtimi i lumtur? Kujtimi i lumtur. Po. Kam përjetuar një ndjenjë shumë të bukur kur me vajzat dhe me djemtë e lagjes në Tiranë kam ngjitur një pemë. O zot. Të betohem, ka qenë një nga ato arritjet e vogla personale që më ka bërë të ndihem shumë krenare dhe nuk zbise nga pema. Se problemi është sa të hypur, se kam provuar dhe vetë pastaj nuk di si zbresë. Nga pema, thash nga kali të rëzon. Po, i trish shqyr jo, nuk ke. Çfarë? Një të trisht, kujtim të trisht nuk e nga femëria. Një të trisht kam ikjen e gjyshes time nga babi, ky është një kujtim i trisht. Unë isha në gjimnaz atëherë dhe isha shumë e lyer. Edhe mu duketja shumë edhe më lyer në kohën që mora lajmin. Po gjithë gjimnazistët lyen shumë. Edhe dhe me që jemi tek gjimnazi, tani dua të ndalem gjëre gjatë. Jo shumë njerëz e din që Eneda Tarifa ka kënduar jo vetëm në Rim Fest, ka qenë një konkurs që bëjmë midis gjimnazeve të Tiranës. Që tani është Tirana Art Fest, fakt. Bëhet akoma? Bëhet akoma. Po un ku jetoj? Që nuk e di ka. Unë e di sepse kam qenë në Juri 10. Okej, më vjen shumë mirë. Më vjen shumë mirë që vazhdon tradita. Eneda Tarifa ka fituar çmimin e parë të gjithë gjimnazeve të Tiranës me këngën Fat Yun Shpresë dhe Marrëzim. Edhe pse kishte konkuruar në festivalin e fund vitit me këngën e saj, të cilën e këndova unë dhe Flori Momajesi. Okej. Dhe Flori Momajesi. Po. Ne kemi qenë mund fare këtë gjë. Me çak shkolle? Ne Muslim Kid Kombinati. Zebra Kombinati. Wow. Kënaqëria Kombinati. Ka qenë yjet e shpresës dhe mbaj mend që ne jemi njohur që në atë periudhë në korridor ti shoqëroheshe nga Doktor Flori. Ndjes pas, i cili ka qenë mentor, ishte gjithashtu dhe pjesë e organizimit të gjimnazit Petronini. Jo, po ti nuk di këtë që Doktor Flori, shumë mall, Doktor Flori ka kënduar për vete me një shoqen e vet të klasës këngën Yjet e Shpresës për Petroninin. Okej, okay, kurse ne e kishim për Kombinatin, Yjet e Shpresës. Po unë mora pjesë sepse por unë nuk e dija dimensionin. Si kujton këtë periudhë? Dimensionin e madh të festivalit, aq shumë i masa. Ishte me gjithë dëshirën që kisha që mora pjesë. Ishte një aktivitet që më imponuan mësuesit për të qenë pjesë e tij. Okay. Kështu që e kujtoj me shumë dashuri. E kujtoj me shumë dashuri. Vitin tjetër pastaj unë e kam prezantuar Rimfestin, po.
Periudhë shumë e bukur në fakt. Periudhë që ka një vrull shpirtëror. Angazhoheshim, o zot, po nuk, sidomos orari që kishim prova njëherë me hik nga mësimi ka qenë. Po ne ishim justifikuar. Ishim artistë të shkollës. Ishim artistë të shkollës. Tani, sa po kishe nisur karrierën për kohën për cilën e po flasim, por në fakt cila është kënga jote e zemrës? Ajo që do të jetë gjithmonë si vera dhe sa më shumë kalojmë vitet aq më dashur bëhet. Nga të mia? Nga të tuat, po. Kënga e zemrës. Po më vënë në siklet sepse nuk i ndan dot. Nuk i ndaj dot si më thon kë fëmi do më shumë. Ata janë... dëgjojmë këtë Wizi si thua. Fiksimin tim pra me qenë. Se jo. Nuk jo, megjithëse unë kam jot, ti më ka fëmijë preferuar jo nipës. Kam dhe një tjetër preferuar ka, që është përpara me jetë. Nuk di domethën. Po kjo është një ndër të preferuar dhe me që jemi në top, sjellim kë. E mbaj mund shumë mirë këtë ditë sepse unë transmetoja live bashkë me Flor Binajn dhe kishim që kur filluam programin në radio fitonin Neda dhe kur fitonin Neda kemi ulërisur të dy. Do të kalojmë tani tek një tjetër moment, tek personi që ti telefonon të parin pas gjithçkaje që të ndodhte jetë. Në përgjithësi është mamaja ime, e dyta vjen vin dy mikesha të mia. Okej. Do të thënë mami në fillim, pastaj që janë hallet dhe më shumë. Në përgjithësi them se varet nga lloja. Po varet nga lloji i hallit. Mamit nuk i thuhet çdo gjë, edhe nuk i. Po pëlqej ka thënë. Është nice. Si ishte karantina për një mami artiste dhe për vajzën e saj dhe a ka goca premisa për të qenë artiste si mami dhe babi? Ishte shumë kreative. Po them krijuese se mos kushtë dinë na shajnë këta që flasin shqip. Po. Po shqiptarë. Krijuese ishte. Ne u munduam ta kalonim shumë bukur, duke bërë çdo ditë një gjë të re, duke kënduar, duke i rënë pianos, duke gatuar. Nuk e di, ka premisa për artiste? Ua, lafe ke. Domethënë ç'ishte kjo pyetje? Nuk e kuptoj domethënë. Ka, po nuk është që po e nxisim shumë, domethënë, thjesht ajo duhet ta gjej vet edhe ta ndjej vet nëse do që ti futet asë rrugë. Nuk dua të jetë një fëmijë imponuar që meqë ka prindër artist do të bëhet artiste patjetër. Por që të dhënat i ka, të dhënat i ka. Sigurisht që do i ket. Ke ndonjë pyetje ti? Unë kam një pyetje shumë interesante. Si e gjeti Neda portokallin pas rikthimit? Shumë interesante që unë ka. Në fakt e gjeta në këmp. Edhe kuptohet që ndryshimet kishin sikletet e tyre, nuk pa. Diskutohet fare, por aktorët më kishte marrë malli për ta, edhe realisht më duk sikur s'kisha munguar kur. Aty gjithmonë ka pas gjëra së brendshme që nga publiku nuk shihen, kështu okay. Që ajo që të intereson më shumë është puna që bën secili individuale por edhe në grup për prodhimin që nxjerr. Kështu që në fund të fundit aty jemi mbi të gjitha kolegë. Pastaj shok apo shoqe, kjo varet nga rrethanat edhe nga ajo që bën dhe pret dhe merr. Kështu okay. Që kaq. Pra nëse nuk është shoqe me dikë, janë të gjitha rrethanat e mundshme, më vjen mirë që e gjetë mirë portokallin, kjo ka rëndësi njëherë. Po, po, po. Dhe tani do kalojmë tek dashuria. Pra, pse është siberiane? Pse është siberiane? Është siberiane sepse tokfjashi që ka gjetur autoria e poezisë Dashuria Siberiane. Kur ta dija që doja jepi autorin të tekstit. Jo, po është shumë e bukur. Në fakt nuk është një zgjedhja ime personale kjo, por zgjedhja e Edmond Rapit dhe kur disa njerëz të mirë bëhen bashk, bëjnë gjëra të mira dhe ajo këngë doli e bukur sepse ajo frymzua nga ky tekst i shkëputur nga libri i saj. Fillimisht un u kërkova për ta ndihmuar vetëm për t'i regjistruar si demo, në qoftë se do të pëlqenin mund edhe të merre ndonjërin, por uni glabroa të dyja, kështu që shumë shpejt do dali edhe një këngë tjetër me përsërim me tekst të Drita Çomës.
autoria në fjalë iku shumë e re dhe po të kishte vazhduar krijimtarin do të ishte padyshim një nga poeteshat më të spikatura shqiptare. Parathonia e librit është bërë nga Ismail Kadare, i cili i ka vlerësuar maksimalisht o poezi, kështu që jo pak keni parë këngëtar me tekstet të Drita Çomos, edhe mbaj mend edhe Bëjken Lagu ka pasur para një 2-3 vjetësh një këngë të tillë. Kështu që nuk mund t'i rezistoja kësaj këngë si përfundim. Kësaj këngë si përfundim, por në një botë me tundje, shkunde dhe ekstravagancë, Tina kthe në kabaret ku ka muzikë dhe tekst mbi të gjitha për cilin ne po diskutoni. Pse? Nuk kanë rëndësi klikimet për ty? Nuk kanë rëndësi klikimet. Jemi kanë rëndësi, nuk diskutohet, por nuk kjo nuk mund të dalim mbi. Po nuk janë më të rëndësishme. Nuk mund të dalim. Ke shumë të drejtë, Kevin Kalo. Mbi parimet mbi të cilat ne mbështesim punën që ndërtojmë. Mm-hmm. Paktën flas për parimet e mia. Nuk para gjykoj fare, thjesht ky tekst më pëlqen, nuk më pëlqen të dëgjoj edhe tekste në jargon, më pëlqen kur kërcej, kur po. Vetë kam pak vështirë ti këndoj. Ja, dhe ma dojgje këtë pytjen, sepse kisha mishimit të teksti, të gjitha këngët e tua në fakt kanë fjalë që japin pesh. Po që prej fillimeve të tua, ke tekste të cilat kanë vërtet pesh. Sepse çfarë nuk do këndoje kur, tha shumë po thotë më pëlqin zhe. Okej. Nëse, unë prap thash që eci me kohën edhe duhet të mësohemi me evolucionin ose regresin që pëson muzika, thjesht duhet përshtatemi. Okej. Kështu që është, por nuk kam menduar fare për klikimet në rastin e kësaj këngë, sepse thjesht më ka pëlqyer dhe doja të jap një gjë të thjesht, të bukur, me poezi, me ato karakteristikat e një këngë që siç kujtojmë ne këngët e lehta të bukura shqiptare, mm-hmm, që i kanë kënduar gjithçka e me një pastërti të jashtëzakonshme, atë të ngjallë edhe unë me këtë këngë. Swingu për të rinjtë moshës 15, 16, 17 deri në 25 vjeç, mase s'ka kuptim fare, as për 25 vjeça. Në fakt. Por ama kur e dëgjon të ngjall një lloj gjendi dhe kur e shikon thua si është ajo këngë? Është e bukur kjo. Mendoj që ngjall kuriozitet pavarësisht shijeve të tanishme dhe të. Domethënë ti je përshtatur. Je përshtatur thjesht tekstit, nuk është se po këndon një histori kështu zjarë dhe akull të dikujt ashtu në përgjithësi, ose tëndën të shabur. Shiko, implikacione, implikime do ketë pa tjetër, sepse ti duhet ta personalizosh pa këngën që ta këndosh me ndjenjë dhe me vemë. Ashtu, ashtu. Do të ti me atë do, apo nuk do t'jesh një jetën reale? Dashurit e ftohta janë dashurit forta. Okay, në një farë kuptimi, mund ta kisha përkufizuar. Në fakt, pjesa që mua më pëlqen më shumë është e gjithë ajo që ndodh në një ditë me shi. Domethënë, unë dua të jem me ty, por nuk dua në fakt, në fund të fundit, sepse ka ndodhur shumë gjëra midis nesh. Edhe fabula merret shumë mirë, mund të jetë një dedikim shumë nice ky. Po. Mendoj se ne gjithë të vdesim. O zot, mbaj mend kohën kur filloi Facebooku që atë që nuk e thonin dot me fjalë, lëshonim një link me një kë, pastaj rinim gjenim kështu kodifikimin për pa. Dhe çunat sigurisht se kuptoshin. Nuk duhet të zbulosh. Me që bashkëpunimin me Edmond Rapin, që është vllai Salsanos, e kishe kaj suksesshëm, me Salsanon si e ke bashkëpunimin, do me dhënë sërish në Portokalli, është siberiane apo? Jo, është, jemi shumë mirë, jemi këndshëm, bashkëpunojmë shumë mirë në skenë dhe për atë detyrë që në është saktuar. Do me dhënë fix për atë që the në fillim që e gjete, ti nuk e mbukuar, e qepa, e gjete si që le, do me dhënë shumë mirë. Jemi tek një tjetër situatë, jemi tek kur, fjala kur. Unë e di që ti nuk e ke për zemër si fjalë, duket një orë dhe tipin dhe karakterin, por më thuaj një program televiziv që nuk të doje që ta prezantoje. Ose që nuk të përshtatet, apo nuk e di.
Sa të bukur për këto pyetje. Po ç'ishte kjo tani? Po ç'ishte kjo? Rubrika sportive. Okej. Sa nuk marr vesh fare nga sporti. Shqetësa dhe ne vina shtylla dhe filloi tek procesi. Kështu që vitin tjetër më gati. Tjetër Manush. Jemi tek komplimenti më i bukur që të shbër për këngën dhe ka kush? Komplimenti më i bukur më kanë ardhur shumë në fakt, edhe nuk i mbaj më specifikisht, por po të hap tani mesazhet edhe mund ta gjej ndonjë. Okej. Okay. Po gjithsesi komplimenti bukur është kur të thuhet sa qartë ke gënduar dhe sa i e përshtatur stilit të veshjes dhe stilit këngës edhe e kënduara. Kështu që për mua kjo është goxha, kompliment goxha i bukur. Nëse do kishe një titull këngë për statusin tënd aktual, cili do të ishte ai? Statusin e ta shumë shpejt. Aktual? Po. Status quo. Status quo. Okay. Edhe më pëlqen shumë kjo fjala. Status quo. Nuk e di çfarë do të thënë, po. Establishmenti më pëlqen më shumë. Establishment ose tabula rasa. Kjo është. Është fjalë shumë e bukur. Je vetmja këngëtare shqiptare që ke bërë tripletën. Kemi bërë dhe ne një shkrim për këtë, ose më saktë jemi të vetmit që e kemi zbuluar. Po, edhe zbulova. Po mendova një ditë dhe thash, "Ore, kush është ajo që i ka fituar të tre?" Është Neda. Të ikën dëshira për të bërë muzikë pasi arrin gjithçka? Jo. Që mund të arrish nga ana e çmimeve. Apo nga ana e çmimeve. Derisa të kem jetë, do provoj dhe do riprovoj. Edhe për të marrë çmime. Do rivendos veten time në kushte konkurrence, sepse një profesionist nuk duhet të shteroj. Unë nuk mendoj që duhet të heqim dorë nga festivali. Si pas ka dësyrin San Remos duket. Jo, nuk nuk mendoj, unë kam menduar, e kam bërë jetën time në Shqipëri dhe besoj që ta mbaroj në Shqipëri. Ose s'duhet të, por ka një kohë dhe një moshë për gjithçka dhe na iku. Jam shumë dakord me këtë. Pra, jam shumë dakord. Si futi. Elenda, kënga magjike, Top Festi apo festivali i futbollit? Këtë do zgjedhësh? Unë dhe të rendisësh, po desh. Ose të rendisësh, do me thonë. Far janë të treja në vit të parë dhe i ka vdek nona të tjeta. Elda, e di se shpuna, si që të thash, janë krime që ti ke bërë me dashuri, janë si fëmijët e tu, nuk i ndando. Se cila ka peshën e vetë. Festivali ka peshën e vet, Top Festi në atë kohë kishte peshën e vet. Po. Dhuratën ta përmendin më? Jo, jo. Zemra për mua ishte gjë më e bukur. Ja kujtoj si unë ndonjëherë. Me mendxhi që jam, dhe si shokët e mi, ka qenë një nga memet më të bukura në botë, më thonë këtë. Jam Lerini këto justifikime, dhe vërtet ka qenë. Biles, unë në një projekt, ja po e them tani, se i nxorra të gjitha sot që nga gjimnazi. Kisha menduar një gjë shumë nice në atë kohë për një intervistë me ty. Nga këto intervistat në makinë që u bën shumë në mall, dhe kisha menduar që rrugës që bënim gallat dhe këndonim të dyja të merrnim, jo, të merrnim dhuratë në rrugë. Dhurata Bizade është, e përshëndes shumë nëse na dëgjon tani, por që është një grua e veçantë dhe shumë speciale, cila do t'ia sugjeroje Eurovisionin artistëve. Domethënë është një tër, përveç stresit dhe gjithçkaje që përjetohet aty apo çdo gjëje që diskutohet që unë nuk e di pse, domethënë, që edhe juve ju stresojnë. Dhe pastaj kur dilni atje për të kënduar dhe për të përfaqësuar Shqipërinë papritur, bëhen tifozët më të zjarrt, ndërsa gjatë gjithë kësaj periudhe as nuk kanë mbështetur fare. Ju sulmojnë, por a do ta sugjeroje realisht, domethënë, përveç patjetër, patjetër, sepse është një eksperiencë. Na prishifiqe. Jo tani për rregulloj për të tjerët që do vinë se ska gjë të tjera. Do të shqetësosh më? Jo, mirë më këtu ti. Pastaj do të kisha fillim. Okej. Edhe kam patur. Do t'ja sugjeroj patjetër sepse eksperjenca edhe ajo që ndjen kur shkon atje është e pa krahasueshme me asnjë nga koncertet e më përparshme. Koncerte them se koncerte kemi provuar, po ajo është një skenë madhështore ku ti hyn kështu si në një lavazh me një
me duart kështu, pa bërë asgjë dhe del njëri, del, ndihesh star, ndihesh diva për vërtetë, nuk. Sepse me gjithë kujdes në dorë në atë fan, pa deri tek një njerëz që ishte dedikuar, rinte përpara skenës me pip dhe me got plastike për të dhënë pak ujë, për një pikë ujë përpara se të performojë deri këtu. Okej. Po nuk po flas për aspektin profesional, dëgjimi, kufjet, provat, ishte një dhomë vetë për dëgjimin, çfarë nuk të pëlqen, çfarë jo, një dhomë provash përpara, një dhomë tjetër që shikoje videon finale, si do merresh vesh me kamerat, kur do lëvizësh tani, pastaj regjia. Vetëm për një këngë bëhet një regji, një regji televizive jashtëzakonshme, kështu që gjërat pa konceptueshme. E ke menduar ndonjëherë largimin nga Shqipëria? E kam menduar, sidomos kur doja të, domethënë, po lindja vajzën. Dhe isha shtatzan dhe vllai më insistonte, më thoshte po ti hajde vizën e ke, hajde linde këtu, merr nën shtetësinë për të paktën për vajzën, se vajza pastaj ja jep edhe tjomës. Po nuk doja të sakrifikoja kaq shumë, duke menduar që do vi një kohë që pas edhe kufiri do jetë, nuk do jetë kaq ajo ëndra amerikane, nuk do jetë kaq ëndër saç kaq ëndër për neve, ndërkohë që mund të edhe të më thotë pse ke bërë këtë sakrificë, unë s'kam dashur kur të jetoj andej, dua të jetoj në Kin për shemb. Kështu që pse mos zgjodhe? Dhe ta bëj vetë luftën jetë, zgjedhjen jetë. Kështu që ku e mendon të ardhmen e vajzës? Pyetja që ne ja bëjmë çdo të ftuarit që është prind, apo mori përgjigjen. Cilën këngë do doje të bëje cover? Ka ndonjë këngë tënde të preferuar? Një këngë që ke të preferuarën tënde. Cover, se pa koma jam të pyetja tjetër. Unë me qef do të da kisha në gjirin tim gjithmonë arja, ndërisa të shkon të natë kohë që unë do të dashia do të më po. Ajo është, nga një anë them është gjuna që ta shpenzoj kohën më të mirë dhe rinin dhe shkollimin ta bëj në Shqipëri, sepse të kuptohemi andej paktën në aspektin edukativ dhe për shkollën është tepër më, është shumë më mirë. Për cover për këngën, shumë bukur. Çfarë do doja unë të bëja cover këngë? Janë ca këngë të bukura tironse. Që do kishta dasht shumë, do ma kishte pas dasht shumë zemrën e i bo. Është janë një dy këngë të Fitnet e Rexhës, janë ca këngë të Veriut që më pëlqejnë shumë, këto të folklorit shqiptar janë, i kemi shumë të bukura. Se cover të huajave e bën janë, edhe mund të kesh bërë gjithmonë. Absolutisht. Kështu që por nëse do të ktheje. Për momentin nuk do kemi më dashuri siberiane, po do kemi një kthim, një bashkëpunim me një nga reperat shqiptar, për shembull. Reperat shqiptar? Do të pëlqejnë. Nuk e di pse po shoh shumë mirë një bashkëpunim me një rapper shqiptar. Nuk di, mua ti nuk e sheh vetë, no. Jo, e shoh, po ka shumë, ka disa rapper që më pëlqejnë. Me sa duket, jo, nuk e shof. Nuk po zgjat. Okay. Eneda, shumë faleminderit për të gjitha përgjigjet e tua, kaq të thjeshta, kaq dëshamirëse, kaq sinqerta, edhe dikush më pëlqen. Se du shumë edhe si çun edhe si njerëz. Më pëlqen shumë Big Basta. No, okay. Oh, shumë. Edhe thash, shpritse nuk është kaq e vështirë. Po, no. Se mund të rikthehet Big Basta. Ti di jetë kjo arsye që Big Basta të rikthehet. Bashkëpunimi me Eneda. Jo, po na ka mbetur diçka për gjysmë shumë vite përpara që nuk e kemi mbyllur dot. Kështu që me dëshirë dhe me qejf ta kisha bërë një bashkëpunim atë djalë me Kush. Super. Bigi, do ja çojm live. Pardon my friend.